tjetër, do të flasim për një situatë që është krijuar në Maqedoninë e Veriut, më saktë në një gjimnaz në komunën e Velesit, atje ku disa nxënës shqiptar u tha se nuk janë pranuar nga shkolla, ndërkohë që ka pasur shumë reagime nxënësit së bashku me prindrit e tyre, më pastaj kanë protestuar duke mos e pranuar faktin se nuk mund të regjistrohen në gjimnazin Koçaracin, i cili e ka një paralelin e gjuhën Shqipe. Vetëm 22 nxënës fillimisht janë pranuar, ndërkohë që 20 të tjerë janë urdhruar që ta lëshonin të iknin nga ambiente të shkollës për të regjistruar në ndonjë shkollë tjetër. Pra kjo ka zgjuar pas reagime, teksa është dashur që të intervenoj edhe shteti. Andaj për këtë çështje do të flasim me drejtorin e inspektoratit të arsimit në Maqedoninë e Veriut, Halil Feratin, i cili e ka ardhur në studio dhe jap më shumë informacion në lidhje me këtë çështje, meqense kjo temë pra ka prekur thuajse të gjithë shqiptarët, gjithandej globit, duke thënë se shqiptarët e Maqedonisë po bëhet një padrejtësi e madhe, po muhohet e drejta e shkollimit. Dhe Ferati, mirë se erdhi në studion e Cerit Fidel. Mirë se u gjej dhe ju faleminderit për ftesën tuaj. Me pak fjalë mundohet ta shpjegoj situatën e krijuar në Maqedoninë e Veriut, më saktë në Veles, cili është informacioni fundit ose cilat janë të dhënat që i sillni ju si drejtori e inspektoratit të arsimit në Maqedoninë e Veriut. Pse nuk u lejuan shqiptarët të regjistrohen në gjimnaz? Po si që vjedhe nga jo zonë, ku edhe burojnë problemet kryesore, ku edhe janë këto probleme shumë ka moshme. Nuk janë probleme të sodit, po janë probleme që kanë qenë më shumë se 10 vite. Por gjderit ka pas një qësi ku nuk ka pas faktorizim të përfasimit shqiptarëve në atë pjesë për asyje dhe pike strategike ku janë shqiptarët në atë zona. Për asyje bëhet fjalë për rejonin e Maqedonisë lindore, ku janë dy komuna problematike në sferën e arsimit në përgjithësi. Po si që edhe unë vinë nga e zonë dhe përfaqësoj një institucion ku ka të bëjë me çështjen e sferës arsimore, me përkushtim të madhë, në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, e kemi nisë këtë problematikë për zgjedhur këtë problem. Në më thonë, kjo zgjedhje problemit ka filluar diku afër 3 muaj, ku edhe nga në e Ministrisë janë aprovuar shtesë paralele që vetëm çtohet numri i nxënësve shqiptarë në ato zona, që sa më shumë të bëhet përfaqësimi me kuadër më simor shqiptar, që mos kenë probleme në të ardhmen, por të fillojë procesi në përmirësimin e gjendjes në përgjithësi. Pra ideja është, kjo shkollë pranon vetëm 22 nxënës. Do të thoni, ma fatin e... Po si vjet kanë qenë 42? Do të thoni, vitin e kaluar ka pas edhe më pak nxënës, por mbas informimeve tona, që kemi borë edhe në atë rrëthin, numri në zanseve është shtuar, në përgjithsi. Vetëmin qëllim që të bëhet sa më shumë regjistrimi në zanseve në zonën e Velesit, jo të bëhet regjistrimi në zonën e Shkupit, Kumanoves dhe Tetovës, që sa më afër zonës të Velesit bëhet një zgjidhje e cila do tjetë shumë me mirë në përgjithsi për të kalimin e gjitha problematikave, ku një epilog shumë vjeçar dhe gjdojrë ka marrë një epilog medial, politik, ku gjdojrë ka dëmtuar zgjedhjen e problemit. Dhe në këtë fazë ka një epilog final, në basë bisedimeve përfundimtare nga në Ministrisë Arsimit, Kryetarit Komunës dhe Menajmentit Shkollës, ku ajo epilog ato në zanës të cilët janë me plus 50 pik, mbi 50 pik, dhe më thonë të të bëhet regjistrimi aty një nxënësve në gjimnazin Koçaracin. Por për ato nxënës të cilat janë me sukses, me të dobët, në 50 pik, do të bëhet një shkollë ku ekziston paralele në gjuhën Shqipe me aprovimin e fundit që ka bërë Ministria Arsimit dhe Shkencës. A ka ndodhur një gjë e tillë? A është përfillur kjo? Pra janë regjistruar këta nxënës që kanë pasur këtë rezultat që ju thoni? Apo nuk janë pranuar? Do më thonë, është faza e finalizimit për regjistrimin aty në nxënësve. Në fatin e parë, në bazë konkursit nga ana e Ministrisë Arsimit, janë pranuar vetëm nxënësit të cilët i kanë plotësuar 60 pikë në bazë të rregullativave ligjore që janë në fuqi në gjithë territorin e shtetit. Por në këtë fazë, çdo institucion i arsimit të mesëm, çdo errit ka dërguar një kërkesë deri te Ministria e Arsimit për uljen e pikeve për ato nxënës të cilët të bëhet regjistrimi dhe të mundësohet regjistrimi me pak pikë për dallim nga kriteriumet që janë parë me ligj. Edhe institucioni menaxhmenti i komunës së Velesit për arsye ndikimit politik nga subjektet politike maqedonse, ku kjo temë është epilog 3 mujor,
ku të cilat kanë fuqizuar ato muskuj politik në nivel lokal, në qytetin e Velezit, kanë ndikuar në mos realizimin e kërkesës nga ana e menaxhmentit të shkollës. Por mbas gjithë kë problematikës dhe kësaj situate, kemi një epilog nga ana e menaxhmentit të shkollës, ku ka dërguar kërkesë Ministrisë së Arsimit. Ministria e Arsimit ka aprovuar zvoglimin e pikeve dhe ato fëmijë do të regjistrohen në gjimnazin dhe një pjesë do të regjistrohen në shkollën e mesme ekonomike. Aktualisht në gjimnazin e Valezit janë dy paralele të aprovuara dhe ato dy paralele do të kenë 34 nxënës shqiptar. Pra jo 22, sot a fillimesh, por 34. Në shtesë tjera, du me thonë, do të jenë 34 nxënës, të cilat ato nxënës janë me pikë 50 deri 75 pikë. Do me thonë, bëhet fjalë për nxënës që kanë kualifikim më të mirë, pasi edhe rregullativa ligjore janë në sferën e gjimnazit dhe në drejtimet e mjekësisë, mbas rregullativa ligjore, regjistrojnë nxënës të cilat i plotësojnë kriteriumet në bazë të ligjeve. Por për të nxënësit që kanë mbetur pa regjistruar, veçanërisht se thanë që kanë qenë 42 që kanë aplikuar, ku do të shkojnë këta? Ato nxënës të cilat janë me sukses më të dobët. Ekziston një paralele në gjuhën shqipe në shkollën e mesme ekonomike. Sa është larg ajo? Ajo është në qytet Velezit, ku janë kriteriumet më të ulta për dallim nga gjimnazi. Dhe ato nxënës të cilat janë me kriterium më të ulët do të regjistrohen në atë shkollë. Dhe besoj që do të ketë një zgjidhje dhe një epilog përfundimtar. Por nuk do të thotë se pasi do të jetë një epilog final për gjithë problematikën. Pasi që këto paralele dhe ajo paralele që ishte prej vitit 2008, dhe më thonë, në ato paralele, procesi edukativo arsimor është realizuar në gjuhën shqipe dikundi vetëm 40%. Dhe më thonë, 4 profesorë kanë qenë të angazhuar deri më sot në procesin edukativo arsimor për nxënësi shqiptar. Për arsye se edhe sikur të bëhet gjithçka, prap do të jetë mungesa tjetër e kuadrit mësimor. Pasi që bëhet fjalë për një zonë që me procesin edukativo arsimor ku është mungesa e madhe e kuadrit. Dhe nuk është ajo koha kur ishte viteve të 81-90 ku kishim kuadër mësimor, vishin nga ana e Strugës, nga ana e Kumanovës, nga ana e Gostivarit dhe vishin në këto rajone, bëshin misionin për kryen e arsimimit të gjeratave të reja. Por në këtë situatë të tillë, ajo situatë viteve të kaluara nuk është me gjendjen aktuale dhe këto paralele prap do të kemë probleme me procesin e mësimdhënësve që ky proces edukativ arsimor që të realizohet 100% shqip, por do të ketë përmisim në përgjithësi në këtë sferë ku do të rritet përfaqësimi, mdol land dhe do të bëhet përmisimi, por zgjidhja do të jetë me një proces shumë ngadalësuar. Pra, është paralele në gjuhën shqipe, por jo i gjithë plan programi realizohet në gjuhën shqipe në mungesë të kuadrove, nëse ju kuptova saktë. Do më thonë, ajo është tema tjetër që unë e njof burimin kryesor, pasi që edhe në komunën e Çashkës, ku është një komunë me shumicë shqiptare. Që është në afërsitë të Velesit? Në afërsitë të Velesit, unë ne kemi shkollën e fillore me 800 nxënës, ku është aktive dhe procesi edukativor si morë zhvillohen në gjuhën shqipe, në aty kemi mungesë të kuadrit, në bazë të ligjeve që janë fuqi në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Por është një çështje ku me këto intervenimet e Ministrisë së Arsimit dhe institucionit unë që përfaqësoj, do të bëhet një zbutje të përmirësimit situatës, ku do të ketë një hapësirë një profesori i Shkupit ose i Kumanovës për arsye të komunikacionit të afërt, do të ketë një opsion që të bëjë një ndihmës edhe të punësohet në ato institucione në këto paralele që janë aktuale me plane që duhet të jenë fuqi prej të hënës. Në ndërkohë, po është raportime shkodranë se edhe profesorëve shqiptarë në këtë komunë janë ndërprerë kontratat, po flasim pikrisht për problematikën e Velesit. A ka diçka të vërtet, apo profesorët shqiptarë që kanë qenë të angazhuar do të vazhdojnë të kryen punën në këtë gjimnaz? Prej orën 9 të mëngjesit, inspektorët e institucionit tim kanë qenë në terren për të vërtetuar gjendja faktike në përgjithësi që të marrim informacione të sakta, për arsye se ne e kryjmë inspektime dhe bazohemi në dokumentacione jo me çështje që nuk është e saktë për punën tonë. Dhe mbas të inspektimeve, ajo problematike me 4 mësimdhënësve shqiptar nuk është përjashtim, por është vetëm një lajmërim, çlajmërim për arsye se bëhet fjalë për mësimdhënës të cilët janë me kontratë vepër. Dhe për arsye, menaxhmenti i shkollës pret 1, 2, 2 ose 3 një përqim nga ana e ministrisë
Edhe ato mësimdhënës do të kthehen në punë si kanë qenë edhe vitet e kaluara. Si do të qoftë gjithë kjo situatë e krijuar, a do thotë kjo që në një farë me Maqedonasit, institucionet e Maqedonisë, kanë një afrofobie dhe nuk duan që shqiptarët të rinj dhe të reja të shkollohen. Tha që ka qenë problematike që 3 muaj është temë debati në komunën e Velesit. E cek edhe shumë erë, për asyje se bëhet fjalë për 2 zone specifike, për asyje se në përgjithsi... Ashtë normale në një shtetë, për që të... Êshtë normale, ekzistojnë stereotipet e ndryshme nga ndodhit e fundit, ku aspektet e individive të politikës në komunën e Velesit kanë keshpërdor ke një situatë ku insistohet me forcë të bëhet hapja paraleleve në gjuhën Shqipe. Kjo nuk ka të bëjë me forcë, po të ka të bëjë gjithë procesin në bas të respektimeve të ligjeve, ku Ministria Arsimit ka drejta autonome për shpallin e konkurseve dhe pranimin e nxënësve në shkollat e mesme, për dalim nga shkollat filore, ku kompetenca kanë komunët. Për asyje, këtu kemi të bëjmë me diferencen ligjore, por me ndodhin e këtyre paraleleve dhe ne si përfaqësues të atyre zonave, kemi bërë informimin e popullatës që fëmijët e tyre të bëjnë regjistrimin në këto paralele. Pi ndodhive të informimit, vetëm që reagimet nga oponentët politikë maqedonisë është shtuar dhe ku ka ndikuar shumë negativ në gjithë procesin e kësaj problematike. Dërkohë, problemet e tilla nuk kanë për shkakun në zonat që janë të banuara me shqiptar, nuk i kanë maqedonasit. Në Tetov, siç lexova, ka për shkakun paralele me vetëm 2-3 nxënës, por që e kanë komplet stafin në gjuhën maqedonase. Mësoj. Për kadallim, për arsye se populli maqedonas në komunat ku janë shumicë shqiptare, edhe ne ish sistemet e kaluar ka qenë i fuqishëm. Për dalim nga zonët e Velesit dhe Shashkës dhe Manastirit, gjenje aktuale. Ashtë pushteti shqiptarët, aktualisht ashtë shqiptarët, janë e pushtet, duhet them. Janë shqiptarën në... Janë fëqishëm që një mund të gjatë, me një mërë të matë ministrav. Shqiptarët janë në pushtet, por duhet të kuptojmë atë procedurën administrative ligjore dhe sa është ndikimi i tyre në vendimari. Në këto probleme, të arsimit filor, buron zgjidhja probleme nga institucioni komun. Në shumëtën e rasteve, edhe sikur të ndërhyet në përgjithsi nga institucioni i im ose nga ana e ministrisë, nuk mundet të bëhet zgjidhje për arsye se procedurës birokratike cila janë aktuale në fuqi. Por problemet janë të vështira, por nuk zgjidhen për një herë, jemi të vetëdijshëm për të, por duke përmirësuar kapak, shpresojmë që të kemi një epilog në përmirësimin e gjendjes në përgjithësi. A mund të ndikoj kjo që të rinjtë e reja ta lënë shkollën fara në ato zona të thella si sta ju? Jo, e them... Për shkak që nuk janë të mirë pritur dhe nuk i mundësohen kurset për të studiuar. E them me përgjithësi të prodhë, pasi që e njoh mirë atë zonë, pasi që edhe jetoj dhe veproj në atë zonë, për nga dallim nga shumë zonët, edhe pse një farë forme fëmijët kanë gjek procesin arsimor në gjumë Maqedone, nuk kanë ndikuar në sfen në ndikimin asimilimit, dheri me sot, nuk kemi pasur dhe një rast asimilimi për asyje se një nxënës ka përfunduar asimimi në gjuhën Maqedone. Por stereotipet negative drajonit në përgjithsi, pasi që bëhet fjalë për zona ku shumicë janë pala maqedonse, ndikon ai guximi edhe njerëzve të cilët merren me politikë, që në përgjithsi të jenë decit me ato kërkesat e veta, për arsye se në atë zonë ne kemi pas 2 deputet shqiptarë. 2 deputet të cilët kanë qenë edhe shumicë në 2 mandatet e kësaj qeverie. Por kanë qenë shqiptarë nga subjekte politike maqedonse. Dhe ato e kanë pas ndikimin edhe vendimarën shumë më të madhe që në këtë situatë që jemi nga subjektet politike shqiptare. Por kemi çdoherë ka përfunduar në heshtje dhe sa për një informacion në komunën e Çashkës ne kemi 5 këshilldar shqiptar. Ne kemi përfaqësim me numra, njëjtë edhe në komunën e Velesit. Ne kemi një këshilltar shqiptar i cili e bën shumicën e këshillit komunal Velesit. Por kanë qenë çdoherë ato problematikat dhe mos konsistenca adekuate për zgjidhjen e shumë problemeve në këtë sferë. Dhe gjithë kemi pas ngecje në procesin dhe përmirësimin e situatës. Për ta përmbyllur këtë që po thoni, Zotërate, a i bie kjo që jo vetëm institucionet qendrore, por edhe niveli lokal, edhe drejtues të shkollave, edhe popullata në atë pjesë janë kundër shqiptarëve, kundër shkollimit të tyre, në një farë forme, kanë urrejtje. Në një farë forme, është
relevant ajo temë, pasi që vetëm në projekte sociale, mbrenda 2 muaj, një procesi 2 mujor, ka pas shumë reagime edhe nga qytetarë thjesht, po edhe nga oponent politik të cilat janë edhe deputet aktiv në parlament të Maqedonisë. Ku që kanë fushkruar kundër shkollimit të shqiptarë? Kundër procesit hapjeve paraleleve, kundër pranimit të këtyre fëmijëve, ka pasur dhe ka, por ato stereotipe ne si përfaqësues të institucioneve tona nuk mund që të bim prej e provokimeve të tilla, për arsye se ekzistojnë metodat ligjore që të qjellin këto probleme. Domethënë në feedbackin final, çdo komunë që nuk respekton ligjet e arsimit fillor dhe të mesëm, Ministria e Arsimit është finali që mund të marrë kompetenca dhe zgjellin. Por vetëm me shkop në dorë, jo në mënyrë voluntare, askush. Jo në mënyrë. Ose nga dashamirësia ose nga drejta që jalë. Po, në mënyrë vullnetare nuk ekziston vullneti nga asnjë përfaqësues i palës Maqedonisë që janë përfaqësues në komunën e Velesit dhe në komunën e Çashkës, edhe pse në fushat zgjedhore janë gjithkund prezent në vendbanimet shqiptare dhe janë matë fjallorin që për bashkëjetes, por kur është në pyetja bashkëjetesa në mënyrë në format adekuate si të barabartë, është problematike në përgjithësi në të rejonë. Ndiko, sa është numri i nxënësve shqiptarë në Maqedoninë e Veriut? A dihet paraqitësisht në raport me Maqedonasit? Do të thonë përfaqësimi në nivel vendi. Nivel vendit dikundi prej numri i shqiptarëve është 70 me 35 shqiptar, por largimi i kohës të fundit të shumë zonave shqiptare ndikon ajo, por si në zonën e Kërçovës kemi shumë zvoglim të fëmijëve shqiptarë, për gadalim nga zona e Çashës nga Viun dhe komuna e Syniçanit, rajoni i Shkupit, kemi rritje të nxënësve shqiptarë për gadalim nga rajoni i Pologut dhe rajoni i Strugës. Se janë këto ndryshime për shkak largimit nga vendi, migrimit? Për arsye të migrimit, shumë gjeneratave të reja, ku është edhe si temë kryesore në përgjithësi nëpër vëmendjet shqiptare, ku largimi i të rinjve sjell edhe zvoglimin e numrit të nxënësve në përgjithësi. Por nataliteti nuk është nga cila anash më shumë? Nataliteti... Nga cili komunitet, shumicë, nga shqiptarët apo nga maqedonasit? Nataliteti është nga shumica shqiptare, përse prapë kemi rritje, edhe pëse kemi largime, për asyju se ne jemi mato familje tradicionale ku jetojmë 7 dërim, 8 antarë me një familje, për dalim nga pala tjetër ku jetojnë me 2-3 maksimum në familje, dhe numrat së stikorë, do më thonë dhe gjenja në përgjësia në zësëve shqiptarë, nuk është e keqe nivel shtetëror në Europë. Sa i përket cilësis, si që ndrojnë zënë shqiptarë? Sa i përket cilësis, ka efekte pozitive në ndonjë zonë, ka dhe efekte negative, por këtu duhet sekim se më shumë ndikimi dhe problematikat dhe mos cilësin e procesit edukativuar si morë, e bëjnë edhe kryetarët e komunëve ku në arsim, politika është një problematikë kryesore e cila bën dëmin në procesin edukativ arsimor. Mirë, së të vratin e ju falenderojmë shumë që keni ardhur pra direkt nga Shkupi sonte në edicion special këtu në studio për të dhënë gjitha informacione dhe në favorën për ta sqaruar gjithat që ndodhi gjatë ditës së sotme por edhe gjatë ditës së djeshme në Maqedoninë e Veriut, ku shumë njerëz se pas në rrjetet sociale janë shqetësuar mbi atë se shqiptarët pra po përjashtohen nga shkollat ose edhe më keq nuk po lejohen që të futen fare në thonë. Ju falënderit për ftesën dhe shpresojmë që të kemi një epilog përfundimtar në përgjithësi. Ju falenderojmë shumë që ishte sonte. Në ndërkohë, kjo ishte edhe pjesa e parë e edicionit special, ne do të shkëputim vetëm për pak çaste marketing për të kthyer më pas me sportin special e sigurisht edhe plot materiale kronika të tjera.